Sonja Lanqa, cila është kauza që keni meshtu nëse bëheni deputete? Marrja me çështjet dhe problemet e kategorive më të ndjeshme të shoqërisë, me pensionistët, me personat me aftësi të vizume dhe njerëzit që kanë më tepër nevojë. Nëse e merrni mandatin, a keni me vazhdu me qenë deputete apo keni me kalu me ndonjë post tjetër? E ku ka post më të bukur edhe më të veçantë se të qenoj deputet dhe i përfaqësuar nga populli yt? Cila taksa mendoni se duhet me ul dhe cilat me urrit në Kosovë? Sigurisht taksat e luksit, edhe të ulen taksat që kanë bëjnë me njëherë me emirqenin e qytetarit. Ushqimeve, të produkteve ushqimore, produkteve të cilat prekin qytetarin. Cilat janë tri amandamentet e para që keni me i propozu? Po për shumë dhe tek ligji për shëndetësim, kisha arri, mendoj që është mirë të jetë një ligj për barnat, rimbursimin e barnave, për shumë për kategorit e caktume, për shumë për pensionistët. Cilat janë tri problemet apo nevojat kryesore të komunës prej nga vene? Po, unë jetoj në Prishtinë prej vitit 2000 dhe të gjithë e dinë që problemet kryesore të Prishtinës janë, e para është ndotja e ambientit, është problemi kryesor, mendoj unë, në Prishtinë, është çështja e parkingjeve, ka probleme me parkingjet, edhe si problem tjetër, mund të them më tepër atmosferë sociale të jepet hapësirë qytetarit Prishtinës. A ka gjasa me ndru partin ku jeni tash? Asnjëherë. A ka gjasa me votu kundër qëndrimit të grupit tuaj parlamentar? Nëse do të ishte për një çështje tepër madhore, do të prekesh interesat e larta, sigurisht që po. Cili grup i diskriminuar do ta ndjen më shumë ti për krajën tuaj si deputete? Pensionistët, personat me aftësi kufizuara dhe kategoria e varfër e popullsisë. Çka do të bëni për përmirësimin e ambientit dhe ajrit të ndotur në Kosovë? Po sigurisht ka shumë mundësi, e para përdorimi, mos përdorimi i qymyrit, të jemi kundër termocentralit të ri që do ngrihet, edhe ka shumë të mbillen sa më shumë pemë, fidanët sa më tepër, atëherë edhe kjo do të jetë shumë pozitive për një ambient më të pastër. A jeni për apo kundër ndërtimit të termocentralit të tretë në qymyr? Kundër. A jeni për apo kundër djegjes së qymyrit nëpër shtëpi gjatë dimrit? Kundër. A jeni për apo kundër përdorimit të çeseve të plastikës? Kundër. A jeni për apo kundër shitjes së telekomit të Kosovës? Kundër shitjes. A jeni për apo kundër ndërtimit të autostradës së Dugagjinit? Është diskutabile. Si mendon? Ndoshta në një të ardhme, jo tani. Tani janë çështjet sociale ato që duhet të jenë prioritet. Do të thotë tani jeni kundër? Tani jam kundër. A jeni për apo kundër shkëmbimit të territoreve me Serbinë? Kundër. A jeni për apo kundër heqjes së tarifës me Serbinë? Kundër. A jeni për apo kundër ndërtimit të hidrocentraleve në lumenjtë të Kosovës? Kundër. A jeni për apo kundër mbylljes së universiteteve publike nëpër komuna nëse nuk i akreditohen programet nga Agjencia e Akreditimit? Kundër. A jeni për apo kundër monopolit në homologim? Kundër. A jeni për apo kundër martesave në mes të gjinisë njëjtë? Për. A jeni për apo kundër mbartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër kuotës për deputet nga diaspora? Pro. A jeni për apo kundër ridizajnimit të skemës për veteranët e luftës me cilën është abuzu? Por. A jeni për apo kundër heqjes së kartonit të gjelbër për diasporën? Por. Kush po ua financon fushatën? Askush. Partia. Sa vende pune i keni momentalisht dhe sa vende pune keni me imbajt gjatë kohës kur jeni deputete apo ministre? Mendoj një vend pune. Për tash dhe për tani? Po. Është fokusi më i madh aty. Sa janë të hyrat mujore dhe çfarë pasurie keni? Të hyrat mujore të mijat janë rreth 700 euro. Kam pasuri nga familja e bashkëshortit, janë një familje pasur. Aktualisht, çka punoni? Punoj lektore, redaktore, Ministrinë e Punës, Mirëqenies Sociale. A e keni pasurin e përbashkët me burrin tuaj? Po, të përbashkët. E keni të regjistruar si të përbashkët? Jo, është familjare ende. Kur do të ta regjistroni?
Tash janë në Kosovë, familja është institucion. Atëherë kur familja rëtë vendoset, ajo do të... Herë në fundit, kur jeni sëmur, ku jeni shëru, në spital privat apo publik? Spital publik. Ku keni me shku kur të bëni deputetën, në rrasë sëmurën e? Spital publik. Fëmijët tuaj, a janë në shkolla publika apo privata? Shkolla publike. Sa familjari keni të papunë dhe a keni me i punësu gjatë kohës që e merë një mandatin? AKR-ja njihet për mos punësimin e familjarve, njihet për që nuk ka nepotizëm në AKR-ën dhe nuk besoj që e njëjta gjë do të ndodhë dhe me mua. Aktualisht sa familjari keni të papunë? Po unë jetoj me bashkëshortin edhe dy djemët. Bashkëshorti është i punësuar, unë e punësuar. Fëmijët, djemët janë në shkolla. Qysh keni me votu për fatin e Tripqës, me u privatizu apo me mbet nën qeverisin shtetrora? Me u privatizu. Kjo është politike edhe e AKR-s. Me cilin projekt keni me kushtëzu votën tuaj për buxhet? Cilin projekt? Nështë për autostradën e Dukagjinit, nëse vazhdon? Cili ka me qenë projekti ose puna me cilin keni me lanë gjurmë të trashëgimia juaj si deputeta? Marrja me problemet e shtresës sociale, me këtë shtres të gjithë thiren, në këtë shtres popullësis dhe askush nuk meret me ta. Mendoj që ka artë momenti që të meremi seriosisht me problemet e pjesës më shqetsuse të shoqërisë. Sa pyetje parlamentare keni me i parashtru brenda një viti? Në bazë të angazhimit dhe të kërkesave ku unë jam e fokusuar, aq pyetje do të bëj. Sa takime me qytetarë keni me i mbaj gjatë një viti apo mandati? Aq sa tjetë e nevojshme. Makinat më të vjetra se cili vetë nuk duhet të lejohen që të importohen në Kosovë? Në është a 2010? Sa dëgjime publike keni me inicu në komisionet ku keni me qenë pjesë? Po në bas të nevojës. A jep një dërheqje nëse ju ngritët akt akuzë? Po. A e votoni rrëzimin e qeverisë nëse kryeministri ka akt akuzë? Po. A e votoni një qeveri që i ka mbi 15 ministri? Jo. Sa zëvendës ministra duhet i ketë një ministri? Një, mendoj. A keni me i votu për antarësim në bordet të ndërmarrjeve publike apo shoqërore njerëzit që nuk i plotësojnë kushtet për emrim? Asnjëherë. A keni me i bo transparente fondet e partis? Sigurisht. A keni me i hap dokumentet apo faturat në kuvend ose ministri? Nëse është nevoja, po.